Edi Ministrin Rama'yla stratejik Edi ortaklık Rama sot ne i seviyesindeki rishikuam në detaje marrëdhëniet ayrıntılı tona şekilde në nivel partneriteti strategjik gjatë takimit të dy palësh që patëm. Po ashtu folëm për rëndësinë që ka funksionalizimi i mekanizmit të Këshillit të Bashkëpunimit të nivelit të lartë. Shpresoj që mbledhjen e Këshillit ta mbajmë në gjysmën e parë të këtij viti. Kështu ministrat e përkatës të jashtëm do të përcaktojnë datën në cilën kur do të mbahet dhe do të vazhdojmë të hedhim hapën drejtim të realizimit të mbledhjes së parë të Këshillit. Terör örgütüyle mücadele. Në takimet tona ne vlerësuam gjithashtu edhe luftën tonë kundër organizatës terroriste FETE, siç jeni në dieni, kjo organizatë terroriste në 15 korrik të 2016-s tentoi të bënte një grup shteti të dështuar që kishte në shënjestër demokracinë tonë. Terör eylemi sırasında gjatë këtij akti terrorist të cilin e poshtëm fa rezistencës popullit ton fatkeqësisht 251 prej njerëzve tanë u martirizuan mizorisht nga pjesëtarët e FETÖ-s. Është e qartë se kjo strukturë e cila i ka duar të lyre me gjakun e të pafajshmëve përbën një kërcënim të madh jo vetëm për Turqinë, por edhe për çdo vend ku ajo është e pranishme. Fakti që FETÖ është ende në gjendje të gjejë fushë veprimi në vendin mik dhe vëlla Shqipërinë e lëndon thell popullin ton bit e bjetet të cilit ka rënë dëshmor. Prishmëria jon më e sinqert është që në periudhën që kemi për para të ndërmerën hapa më konkret, më vendimtar dhe hapa më të shpejt kundër strukturimit të FETÖ-s në Shqipëri. Pjestar të çmuar të medjave me zotin kryeministër ne diskutuam edhe për marrëdhëniet tona ekonomike. Vëllimi tregtar vitin e kaluar arriti me një nivelin e 853 milion dolarve duke shënuar kështu një rritje prej 68%. Besojmë se në një kohë të shkurtër do të arrijmë objektivin tonë prej 1 miliard dollarish, të cilin e kemi ndosur me Po të shtojmë tani këtu edhe shërbimet e kontraktimit, Turqia është investitori më i madh në Shqipëri, shuma totale e investimeve tona është 3.5 miliard dollar. Më shumë se 600 nga kompanit tona sigurojnë punësim për rreth 15.000 njerëz. Sigurisht ne nuk i konsiderojmë këto shifra si të mjeftueshme, duhet që të vinë në një pikë në një nivel më të dhe besoj se këto shifra do të rritë akoma edhe më shumë me mbështetjen e fuqishme të autoriteteve shqiptare. Alanda derinleştirme. Bu kararlılıkla da yolumuza devam etmeliyiz diye Mendoj se jemi të vendosur të thellojmë këto marrëdhënie tona në çdo fushë. Në mbyllje të fjalës time dëshiroj të shpreh talepleri dhe ikili gjë për sa i përket edhe kërkesave tuaja në lidhje me spitalet. Ti duke i dhënë udhëzimet ministrit tim të shëndetësim këtë nevojë për sa i përket çështjes së plotësimit të nevojave që keni për edhe këtu do ta hedhim një hap të shëndetshëm. Ne jemi të gatshëm që do të da bëjmë atë që në takon neve përse përket kësajt. Uroj që vendimet që ne kemi marrë në takimet që shvilluan dhe marrëdhëniet që në shkruan sot të jenë të dobishme, po ashtu të gjitha ata që banorët, qytetarët shqiptar, popullit shqiptar që do të ulet, do të banojnë në këto banesat e reja që inauguruan sot në Lësh, në emrin tim personal, në emrin delegacionit dhe të kabinetit tim, uroj që uroj një jetë gjatë të shëndetshme të gjithë të banorëve që do të jetojnë në këto banesa. Faleminderit shumë.